na do duhej për kundra asa që ende nuk përbojmë, po japin rëndësi, dhemi, jashtëzakonisht madhe rruve, kurse natyrisht he kurudhën pak për e lomonash. Do duhet që dhe kurudha trajtoj të njëti nivel. E para, do të mundsoj një qarkullimi qytetarve shumë më e mirë, e dyta do të letësoj nga kesa e rruve aktuale që i kemi dhe një pjesë e popullatës tonë apo tave do të transferoj, me thonë, kushtimisht apo do të barte në transportin e kurudhor. Aktualisht jemi në fazën e parë, faza e parë është prej Honit e Lezit e në Fush Kosovë, kur bëhet projekti, hartohet projekti detaj, dhe natyrën përputhje me të, edhe do të kryjmë punë. Krahas me hartimin e projektit detaj, jemi në fazën e hartimit apo thjesht përpilimit një liste të shkurt të kompanive që do të ekzekutojnë projektin, që po kryet nga ona e njësisë për implementimin e projektit që është vendosur në Infrakos, bashkëpunim ngushtë me Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim. Besojmë që në fillim vitit tashëm do të kemi listën e ngushtë kompanive që do ta përzgjedhim, do të vazhdojmë me fazën e tenderimit projektit për fazën e parë dhe natyrisht si pas gjitha planifikimeve tona, dikur në fund vitit do të fillojnë edhe punë në rehabilitimin e kësaj pjese. Unë besoj se partneriteti strategjik me Shqipëri, natyrisht që nuk ka dilemë, por që rruga e kombit aktuale autostrada e Ibrahim Rugova është baza apo themeli këtij partneriteti. Por që ky projekt madhor apo ky themel duhet të zgjerohet apo të plotësohet edhe me Hekurudhën, çdo që është në Prishtinë, Durrës apo Prishtinë-Tiranë. Ju e dini që vitet e kalume është bisedu në kuadrë të procesit të Berlinit apo në kuadrë të forumit që njësë vendet, qarë vendet e Balkanit përëndimor, është përcaktu zgjerimi i rjetit transevropian në Evropën Jug-Lindore. Ekziston absolut një vullnet i madh i qeverisë së Shqipërisë për ndërtime dhe kësaj e kurume. Presim gjatë këti viti, do me honë verë dikon, të filloj me autostradën e Qilanit, një projekt të ri, i cili do të ndatë në dy faza, fazën e parë prej Lipjani, apo prej Prishtinë, dhe me Masak, deri në Bresalt, dhe pastaj prej Bresalt të deri në Dheun e Bardhë. Në nën tjetër, në fillim të vitit, do të fillim 2-3 mujt e parë të vitit, do të nënshkujmë marveshën për koha me Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim për pjesën e mbetur të rrugës Kiev-Zahaç, 32 km, do të filloj me zgjerimin e rrugëve prapë për mes financimit të Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim në tri qytetit kryesore, Prizreni, Ferizaj dhe Gjilanin, dhe natyrisht shumë projekte tjera që janë nëpër komuna. Së shpeti do të kemi tenderin për një mbikalim në hyret po Dujevës, në mënyrë që të kemi një sigurin komunikacion, që dhe për vitin ashëm do të vazhdojt në projektin aktual dhe presim që ta shpallim edhe një tender edhe për një 5 km tjetër. Si vetë kemi përfundu tjesht procedura tona të mbrenshme dhe kemi themelu njësim për implementimin e projektit, por që kontrata aktuale me fondin me Bankën Islamike skadon me 31, Ministri i Financave ka bërë kërkesë zyrtare që të vazhdohet afati edhe për 2 vjet të tjera, kështu që presim që gjatë vitit tashëm të filloj edhe puna apo thjesht të harxhohet kredia, të shfrytëzohet kredia që kemi për këtyre 3 institucione financiare ndërkombëtare. Paralelisht me këtë, ju dini që në buxhetin e Kosovë për vitin 2017 kemi investime tjera në rrugën aktuale Prishtinë-Mitrovic, deri tash e kemi veç kemi fillu me pjesën prej Nedakovsit dhe në Smrekovnis, vitin e arshëm do të fillojmë edhe prej Smrekovnisit deri në Mitrovic, që ka të bëjë me zgjerimin, eventualisht rekonstruimin e plot kësaj pjesët magistrales. Na presim që gjatë vitit 2017 përfundojnë gjitha këto procedura dhe ta lidhim marrëveshjen për financimin e kësaj pjesën prapë me Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim dhe Bankën Investive Evropiane. Presim po ashtu edhe një grant SPOK 20% prej Komisionit Evropian për kundra saj që kërkesa tona kanë qenë shumë optimaliste apo ambicioze. Na kemi kërku që gjithë financimi kësaj pjesi këti segmentit i tërin nga ona e Komisionit Evropian, por të i përjashtu natyrisht sponsimin që është pjesi do duhet të ishte barë e qeverisë Kosovës dhe natyrisht pagesin e të vëshës, por që prapë si pas standardeve apo si pas kriterive që kanë deri tash, ato kanë investu rregullisht Komisioni Evropian, kanë dhënë grante për rrugë deri 20%, kurse për Hekurudha deri 50%.